Spak duket se ka marrë në dorë fatin e politikanëve në vend dhe parlamenti me komisionin e tij antikorrupsion duket se do të çojë më tej punën e kësaj strukture për të cilën po ka shumë pritshmëri pavarësisht se janë ngarkuar shumë dosje, ka ende pamjaftueshëm toga të zeza që do të bëjnë hetimet përkatëse. Por përballë drejtësisë politika vijon të qëndrojë në këmbë, me mazhorancën e vendosur të shkojë përpara dhe opozitën që duket solide ndonse ende me firo në radhët e saj që mund të dëmtojë maksimizimin e votave në zgjedhje. Detajet i mësojmë nga Adri Nurellari që na bashkohet nëpërmjet Skype. Faleminderit zotin Nurellari që jeni me ne. Përshëndetje me të gjitha. E fillojmë nga opozita, pse jo? Tani më me Berishën në krye të saj zyrtarisht, me vul, me flamur, por me një cënim të vogël sikur se mund të ishte PDE. E kemi parë më herët në rastin e Genc Pollos me PDR-n e tij. A do të thotë kjo cënim për zgjedhjet e radhës? Nuk besoj, sepse rezultati i zgjedhjeve lokale e hedh tutje këtë re dyshimi, do më thënë peshorja duke qarta si që anon nga Berisha gëzon legitimitetin, tashme dhe legalitetin që si pika gravitetit të opozitës, që në këtë aspekt, në qëmë se imaginojmë që në zgjedhjeve lokale rezultati i partisë demokratike të drejtuar prej Bashës ende formalisht aso kohë kishte vulën dhe drejtën e firmës ishte rezultat që linde shumë për dëshiruar që duket 100.000 vota në nivel vendi dhe aty po ashtu imaginojmë që një pjesë e mirë atyre kanë qenë pikrisht njerëz që kanë qenë besnik të logos së partisë, tashmë që edhe logo e partisë ka ikur, kuptohet që po themi pozicioni i grupimit që drejtohet nga Berisha, i pjesës partisë demokratike drejtuar nga Berisha, do forcohet akoma më shumë. Hiqen çdo lloj përshtypje ose bindje ose iluzione se grupimi i Bashës mund të bëjë pikë gravitetit, kështu që mendoj që rezultati do jetë më i thellë në favor të Berishës edhe do jetë rezultat më i zbet në aspektin e Bashës. Dy net më parë, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike u mblodh për të thirrur të gjithë demokratët anëmban të bashkohen. A mendoni ju se Berisha është sot garantuesi i vetëm në opozit për maksimizimin e votës opozitare? E shoh të vështirë, sepse në fundit edhe në zgjedhjet e kaluara parlamentare ishin të gjithë bashkë, Berisha, Basha dhe Meta, dhe prapë rezultati linde shumë për dëshiruar. Po ashtu është e vështirë që të jepet shqiptarëve një ofertë politike e re me një lider i cili ka nisur karrierën njësoj si puna e Ramës në dhjetor të 1990-s, njësoj si puna e Metës, kështu që besoj që po ka njerëz të frustruar edhe njerëz që kanë një lloj identiteti të qartë të Partisë Demokratike dhe e shohin Berishën si figurën më legjitime aty dhe ata me siguri do dalin prapë për të votuar. Por do jetë shumë vështirë që të dali vota për teksa Guacke, sepse brezat e rinj që nuk kanë ndjeshmëri dhe besnikëri partijake akoma, dhe votuesit e lëkundur, votuesit e pakënaqur dhe të zhgënjur nga PS-ja, e ka shumë vështirë që të ndrojnë krahët dhe shkojnë të votojnë për një ofertë politike që është Berisha. Do më thënë, për të thënë pak me humor, unë kam një iPhone 13-a, edhe me po pres të ble të fundit mundësish me shku të 16-a kur të dali edhe me votu për Berishën është sikur të kthehesh Nokia e viteve 90, kështu që është pak e vështirë që të shikohet e ardhmja aty, pa çka se ai ky figurë kombëtare edhe ka besnikët e vetë, ka këtë legjitimitet e vetë dhe është i admirueshëm kur shikon sa stoik është dhe sa këmbgulës e sa energji ka, por për një pjesë të shoqërisë aty ia dhan boll mundësi për ta dëshmuar veten, ka pasur dy herë po themi mundësi për ta dëshmuar veten dhe njerëzit janë të pakënaqur, duan një Shqipëri ndryshe dhe nuk besoj se kjo ofertë e opozitës do sjellë ndryshim. Domethënë mendoj se ndryshimi mund të vinë vetëm nëse kemi një zëvendësim të plotë të gjithë lidhjes politike. Sepse këtu janë të tre, janë figurat kryesore, kanë nisur karrierë në njëtën periudhë, në dhjetor të 1990-s. Qoftë Rama, qoftë Meta, që Berisha, dhe ne jemi në rastet e ralla ku mbajmë një elitë politike kaq të stazhonuar, kaq të atrofizuar, po që kërë vendet shqinje janë duke u drejtuar nga liderët të cilët nuk i njinin para 15 vjetësh.
ndërkohë që gara politike sot është njësoj si ka qenë para 15 vite, si ka qenë para 19 vite, e kështu me radhë. Pra në këtë aspekt, unë nuk mendoj se partia demokratike e drejtuar nga Berisha, në qovë se ka kandidat Berishën, do mund të mbledhi gjitha të vota që ka potencial të mbledhi një opozit në Shqipëri. Si është e mundur atëherë që Partia Demokratike nuk po mundet dot të prodhoj apo evidentoj emra të rinj? Disi u tentua me Bashën, ndonë se Enkeleta Alibea i konfirmoj për këtë studio dhe këtë program që Basha s'ka qenë asnjë ditë kryetari kësaj force politike. Jo, këto janë përpjekje taktike për të justifikuar faktikisht Basha në sillën e tij politike është përfaqësuesi më i mirë ose trashëgimtari më i mirë i Berishës në kuptimin e mirëfill të fjalës. Qoftë në pozicione, qoftë në qëndrime, qoftë në qasje, domethënë nuk është se Basha dallon shumë, domethënë vetëmi problem që kemi parë mes tyre dyve ka qenë çështja e non gratas të Amerikës, por përndryshe në tërë aspekte të tjera ata kanë bërë qëndrime që kanë qenë të raportuara edhe mënyra e qeverisurit të partisë, po them në fund fundit ka qenë shumë e ngjashme edhe që nuk kam parë ose nuk mendoj se ka pas dallime në të kaluarën. Nuk ose nëse kanë pasur mund të kanë pasur aq të fsheta, por ne njohim çfarë është aksioni publik. Kështu që në këtë aspekt nuk e shok të gjë, domethënë Basha ka qenë lideri i partisë, ka marrë vendime dhe qëndrime vetë dhe pa dyshim që shumica e atyre mendimeve dhe qëndrime që kanë mbajtur kanë qenë të ngjashme me ato që do mbante Berisha po dishte vetë. Pra në farë mënyre Berisha ka qenë, si thua, ka pasur si trashëgimtar Bashën edhe Basha ka qenë besnik në mënyrën e drejtuarit të partisë, ka qenë besnik me qasjen e Berishës, kështu që nuk e besoj të gjë, domethënë është, por kjo s'ka rëndësi më faktikisht, kjo s'ka më rëndësi, ajo që ka rëndësi është që shqiptarët janë aq të zhgënjur edhe aq të revoltuar sa kanë vendosur që të votojnë me këmbët e tyre duke u larguar prej vendit me sasira të paimagjinueshme për një vend në kohë paqe. A mendoni ju që ky është fundi i Lulzim Bashës në politik? Po është një fund gradual që përpiqet të abonoj, pa i fund ka përshtypjen e kishte që në 2021-in që me atë rezultat do duhej që kishte dhënë dorë heqje edhe të ishte përgatitur për një tranzicion të butë edhe për një trashëgimtar. Domethënë normalisht për të kandiduar për të pasur shansin që të jesh drejtues opozitës, të pas shansin për të garuar për kryeministrin e Shqipërisë është privilegj i jashtëzakonshëm. Dhe ky shans nuk mund të jepet pafundherë, domethënë nëse humbet një herë nuk është privilegj akoma, më jashtë zakonisht ta kesh dy herë të fat. Por tre herë pak është shumë egzageruar. Dhe kjo është dhe në fundit kjo sillje e Bashës është pjesë e problemit, është pjesë e një moçali politik ku liderët nuk mbajnë përgjegjësi për dështimet dhe nuk largohen, por harxojnë çfarë energjish kanë që të bllokojnë tranzicionin, të bllokojnë karrierën e brendshme, të pengojnë rivalitetet dhe të mbajnë pushtetet dhe edhe të asaj organizate, pashka asaj organizate është duke u tkurur. Në këtë aspekt, shikojmë që faktikisht sjellja e Bashës është prapë e njëjta me të Berishës, dhe e vetmja e mirë që mund të vijë është në qoftë se një brez i ri politikanësh të pa kompromituar, që nuk është dhënë shansi më parë për ta dëshmuar veten, vetëm nëse ata garojnë, kemi shanse ose mundësi, besoj unë, për një rotacion të paqë të pushtetit. Përndryshe, njerëzit nuk shikojnë diferencë të madhe tek oferta e opozitës, prandaj ose votojnë njësoj ose largohen në mënyrë masive. Kujtoj këtu për shembull që në 2022-shin 70.000 shqiptarë të Shqipërisë kanë marrë rezidencë për herë të parë në Bashkimin Evropian, dhe kur flasim mbi 70.000 flasim për një popullsi që formalisht sipas instatit në 2022-shin është ka pasur qarku i Kukësit, pra gjithë qarku i Kukësit ka pasur 70.000 banorë. Ka i bje një popullësi sa 70.000 banorë, sa gjithë qarku i Kukësit ka marrë rezidencën në një shtetë të Bashkimit Evropian. Në po të njëjtin vit, mbi 50.000 shtetas të Republikës Shqipërisë, si pas Eurostatit, ka marrë shtetësinë në një vendit të Bashkimit Evropian. Përsi italiane, pasaj greke, kështu me radhë, dhe 50.000 është sa gjithë qarku i Gjirokastës. Pra imaginoni brenda një viti, qarku i Gjirokastës dhe qarku i Kukësit është larguar nga Shqipëria. Këto janë për masat
pa imagjinueshme dhe këtu përgjigjës padyshim është opozita, sepse me këtë opozitë, me këtë ofertë të vjetëruar e të sprovuar dhe që nuk dallon shumë nga qeverisja, qytetarët nuk kanë shpresë e largohen masivisht. Nuk është vetëm Partia Demokratike apo Lulzim Basha një shtojtës e saj, por janë edhe partitë e tjera opozitare. Me kodin aktual zgjedhor, ku nuk lejohen koalicionet para zgjedhore, a i sheni më mirë të ndara, të garojnë veçmas në këto zgjedhje, apo të zgjedhin një të formulë si kurse në 2021 të përfshien në listën e PD? Po, mund besoj se problemi thelbësor nuk qëndrojnë dhe kjo matematika e ngurt që i trajtonë votusit si dele që i ka njeri bari ose tjetëri. Mendoj se më e rëndësishme është një kandidaturë dinjitoze, një ofertë, një ekip, një vizion, një program që çfarë dosh, i cili është bindës dhe që mund bëj diferencën. Dhe për hirë së vërtetës nuk e shoh që kjo ndodhi thjesht për një bashkimi mekanik të partive, se në fundit bashkë ishin në 2021, në 2017-ën. Pra, mendoj se është me thellë se kaq, nuk duhet parë në mënyrë mekanike, dhe po të shikojmë që ka ndodhur në vendet fqinje. Po të shikojmë që ndodhi me e Malnezi, për shemu. Kemi një kryeministër që Milako Spajq, që nuk e një njeri, do më thënë, para 10 vjetësh a i ishte punonte për hedge funds, për botën financiare në Singapur. Po të shikojmë për shemu kryeministrin e Kosovës, i kyqe është me mendat e veta, por në fundit para 10 vjetësh e i pa imagjinueshme që ai do ishte kryeministri i Kosovës. Ishte partia në garën elektorale asë kohë, ishte partia e tretë, asë që bëjë fjallë ishte ndër kontestusit kryesor. Po të shikojmë pastaj Greqin për shemu, ose Serbin para 10 vjetësh, aty garonin emras, në Greqi garon të Samaras Papandreou, në Serbi garon të Nikolic, Tomislav Nikolic me Boris Tadic. Ndërkohë në Shqipëri garojnë të njëjtat emra, do të thënë në këtë aspekt ne jemi vërtet një lloj moçali politik dhe me sa duket ndryshimi nuk do të sjellë në një ofertë re politike, me sa duket ndryshimi do të sjellë vetëm prangat e SPAK-ut. Do të thënë me sa duket neve si shoqëri në mënyrën se si jemi gatuar, por edhe për faktin që një pjesë e mirë e shoqërisë është larguar, është e ka braktisur ose është dorëzuar dhe është larguar prej Shqipërisë. Me sa duket, ne jemi pa aftë të ndërtojmë forca organizatet të reja alternative, sepse në fundit këto që janë kryesisht skizmat të njëtit trungë, po themi, dhe zanafillën e kanë në fillimin e viteve 90, ne do të presim që të ndodhe një skenari ngjashëm me Italinë, si që ishte skenari viteve 90, ku lufta kundër mafjas edhe lufta kundër korupcionit politik e detyroj largimin e gjithë elitës së pas luftës, duke futur brenda dhe duke dënuar ish kryeministra si Craxi, Forlano dhe Andreoti dhe qoj në ndërtimin e partijeve të reja në formën e tabula rasa. Dhe u mendoj që këto hetimet e SPAK-ut edhe këto hetimet e ndërkomtarët Interpolit, Eurojustit, Europolit dhe vendeve partnere kundër trafikantëve mëdhenjë shqiptarë të cilë janë lidhur politikën në Shqipëri dhe pasë për atë Shqipëri, besoj se ndryshimi politikë më shumë ka përndodhur prej tyre, se sa ka përndodhur nga në një evolucion, a revolucion brenda lojës politike institucionale. Pra në këtë aspekt, më shumë gjasa do shikojmë ndryshim, kur shikojmë avancimin e hetimeve, se sa ofertës politike të opozitës. Pra, për te ofertës politike, që ndronë gjithmonë populli, elektorati, ne. Mendoni ju, zoti Nurellari, se ne jemi qytetarë demokrat, apo i thtarë të partive politike? Ne kemi njëndër përqindjet më të larta në Evropë, si pas studimeve që bënë European Social Value Survey, që është një studim krahasimor i për dy vjetëshëm, në gjithë Evropën përsa e përket identitetit partijak. Do më thënë, identitetin partijak i shoqërisë është ndër më të lartat në nivel evropian. Pas nesh është Bosnia-Hercegovina dhe ne kemi diku tek 20% e popullsisë që identifikohet me parti politike. Bosnia mos gaboj ka diku te 16 dhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian e kanë mesarisht 60% herën e fundit që kanë kontrolluar. Po u bashkuan disa kanë kontrolluar, por prapë më kalem për shtypje kjo lloj përqindje lartë, sepse
të qenurit në një parti ose në parti tjetër është shumë rëndësishme nga që sistemi ekonomik institucional është shumë indikuar nga politika dhe përjedhoj njerëzit të shikojnë njërën e mbjetesis, faktikisht, rështimin në njërën kranë në kranë tjetër. Pra është një nivel partizimi i gjashur me kohën e monizmit të partistet. Dhe në të aspekt, unë shikoj pak ndryshime, së të mos jashtë zonave urbane, në zonat periferike, ku një marrëdhënie shtetërore, një rrogë shtetërore është vendimtare, sepse mundësit ekonomike atje janë shumë kufizuara. Jo më kot, kjo qeveri ka numërin më të madh në Evropë të njerëzve të punësuar në shtet. Do të thënë neve kemi kapërcyer edhe Norvegjisë, ne jemi 30.1% e njerëzve që janë të punësuar marrin rrogë shtetërore. Në këtë aspekt kemi një lloj përfshirje kapilare të rrogave shtetërore që për këtë mandej edhe në presion edhe mjet shantazhi për mbijetesë në fundit. Që edhe nëse populli s'do, faktikisht janë këto instrumenta të pushtetit që detyrojnë që të votojnë në resht pa llogaritur këtu pasaj që partia në pushtet ka ndërtuar një infrastrukturë maramendse të kontrollit nëpërmjet sistemit të patronazhisë, të kontrollit të besnikërisë së votës së atyre njerëzve të punësuar. Që një të aspekt e shot vështirë që të kemi ndryshime rejnësore nga vetë qyvetarët, ashtë më tepër që për qindja qyvetarëve që janë të varë nga shtetit, është shumë e lartë tani më që kemi një largim kaq të madhë në emigracion. Unë për hirë se vërtetës nuk i besoj të dhënave zyrtare të instatit, mendoj që është një manipulim i madhë edhe është një akt historik i pa imagjinueshëm që të manipulojnë kështu shifrat, sepse unë i besoj Eurostatit. Dhe kur shikoj që në 20 vjet vetëm në Bashkimin Evropian ka marrë 605.000 qytetarë të Republikës së Kipris shtetësinë. Dhe kur shoh që sipas Eurostatit nga 2012 deri në 2022-shin janë 660.000 qytetarë të Republikës së Kipris ose 23% e popullsisë që ka marrë rezidencë për herë të parë në një vend të Bashkimit Evropian. Dhe këtu nuk po llogarisim 10 mijëra që kanë shkuar në Britaninë të Madhe, Kanada ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por vetëm ata që janë në Shtetet e Bashkuara Evropiane. Janë shifra mjaftueshëm për të thënë që popullsia nuk mund të ishte 2.4 milion, sepse i bie që të ketë mashtruar Eurostati. Edhe kanë vështirë ta besojë që Eurostati të mashtrojë. Drejtësia, skandalet, të dhënat e Eurostat apo censit, kush e cënon më shumë majorancë? Jo, majoranca dihet qartë, do më thëmë përsa, po që se së kishim spakun e mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do e reduktonte edhe marginalizonte akoma më shumë opozitën edhe do instalonte një sistem politik të ngjashëm me stanet e Azisë Qendrore. Do më thëmë vetëm do ishim në një fazë ku, do t'i unë, sigur se shaj në lideri i Turkmenistanit që filloj me vendosë emrat e ditëve të javës familjarëve të vetë. Pra, në njërës si kontrolon shtetin qeveria aktuale dhe partia në pushtet, është e krasushme vetëm me ish Republika Sovjetike, nuk ka krasim me vendet tjera të Evropës Qendrore lidore në të aspekt. Edhe këte manifestojnë edhe raportet ndërkombëtare dhe e manifestojnë më së miri nga dëshmëria shqiptarëve për të braktisur vendin edhe për të larguar. Kështë që në të aspekt, duke që ndryshimi kryesor dhe thelbësor, është lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. E këtu kemi një mbështetje të mirë pritur të partnerëve ndërkombëtar. Duket që spaku është i pavarur, por derisa më së miri u demonstrua nga amnistia penale ku Partia Demokratike dhe Partia Socialiste pa çka se kanë atë retorikën e ashpër edhe më të folurën agresive, madje edhe Molotov të hedhur në mes qytetit, e pamë që i bashkuan votat për të liruar mbi 100 veta të arestuar nga spaku. Pra duket qartë si që drejtësia e kërcinon jo vetëm Partinë Socialiste që është në pushtet, por gjithë elitën politike dhe për të mbijetuar të janë gatshëm me bashkëpunu vetë. Në të aspekt, shpresa e vetme në të vend ngelet drejtësia e mbështetur nga partnerët ndërkombëtar dhe lufta kundër krimit organizuar po e mbështetur nga partnerët ndërkombëtar, sepse ne fatkesisht jemi të pafuqishëm si popull dhe si shtet që t'i luftojmë këto. Në faktikisht, ne kemi parë që korupcioni dhe krimi ka rritur nivellet kapilare. Në kjo është e krahasueshme, po themi, me sidën, në farë mënyre. Sepse ne kemi parë që krimi ka uzurpuar ato që duhet ishin antikorpet të shoqërisë.
ne kemi parë jetë vetingut se sa të kriminalizuar e këshin drejtsin, ne kemi parë se si trej ministrat të brendshëm njëri pas tjetri ka nikur, ndërkohë që ata duhet ishin gardianët, ne kemi parë dosjet që vinë nga jashtë, si metamorfozën e kanë treguar që figurat nivelit më të lartë të policisë e qenë të implikuara. Në këtë aspekt pikrisht ata ku do që do të ishin antikorpë, do të ishin sistemi imunitar që do të luftonte këtë. Gjithë ato janë ato pikërisht kanë dështuar që të ta bëjnë rolin e tyre. Prandaj quhet SIDA kjo, sepse SIDA prek pikërisht sistemin imunitar dhe shpresa e vetme pra ngelet partneriteti dhe ndihma që vjen nga Shtetet Bashkuara Amerikës, nga Bashkimi Evropian dhe të tjerë partnerë. Si dhe lufta autonome që ta bëjë vetë kundër krimit, sepse në fund fundit, krimi shqiptar më shumë dëm edhe më shumë tym edhe më shumë probleme i shkakton të krishtet të vende partnere. Ka ka shumë gjëra pra që mund të thuhen për politikën, zotin Urellari, faleminderit që ndatë kohën tuaj me ne. Faleminderit, kënaqësi.